Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shënjës së binjakëve. Uroj të jeni mirë. Do bëjmë leximin e radhës të dashur binjakë. Nuk kam arritur t'ju lexoj nga që kisha njerëz në familje dhe të vazhdojmë aty ku kemi ngelur. Po filloj me letrën 10 të shpatës të dashur. Kjo është, ta them, goditja e fundit. Një tradhti, një rrëzim total, një zhgënjim që ju ka quar në mendime shkatërruese. Mund të jetë nga një person që ka ardhur kjo, një vendim apo një ngjarje që në një farë mënyrë sikur ju ka marrë gjithçka. Por mbi gjitha kjo letër është një pikë fundi, jo një pikë pa kthim. Mesazhi apo këshilla e kësaj letre të dashur, kjo situatë nuk do bëhet më keq, sepse ka arritur fundin. Tani e vetmja rrugë është për lartë. Do thot, mos mbaj asnjë fije shpresë, asnjë fije që apo mendim që të kthehet kjo gjë prapë. Nga kjo histori është e mbyllur. Do i bëj një nga një, pastaj do marr përmbledhjen e leximit. 5 të kupës të dashur është zhgënjim. Zhgënjimi është ende i freskët. Binjakët mund të sillen në mendime po sikur ti kisha bërë ndryshe, po pse më ndodhi kjo mua. Por gjithë kjo është energji që shkon bosh, harxhohet dhe jeni duke përdorur pa patur nevojë të dashur binjak. Këshilla e kësaj letre thot: mos jeto në të shkuarën apo në diçka që ka mbaruar, duke analizuar dhimbjen. Zhgënjimi është pjesë e jetës. Fatkeqësisht, por është fakt. Por ai nuk është apo kjo nuk është identiteti juaj. Kjo është vetëm një kthim, një faqe të re. Drejtësia, kjo është letra më e fuqishme e këtij leximi të dashur. Dhe vjen për t'ju thënë, nuk e humbur kot. E vërteta do të dali, drejtësia do të vjen për ty, jo kundër teje. Por, vetëm nëse edhe ti ke guximin të shikosh realitetin drejt në sy. Këshilla e kësaj letre të dashur binjak, fillo të bësh zgjedhjet që nderojnë të vërtetën tënde. Mos u hakmer, shërohu nga ajo çfarë ke përjetuar, mos kërko hak, kërko ekuilibër. Dhe letër e fundit, nëna e kupave, që quhet në këtë grup letrash, pas gjithë kësaj dhimbje, kjo mbretresh vjen si shenja e kujdesit, butësisë dhe intuitës të dashur binjak. Ajo thot: mos harro të ndjesh, mos u mbyll pas dhimbjes, zëri yt i mbrëmshëm të udhëzon. Pra, ti ke një aftësi të thellë për të kuptuar të tjerët, por tani është koha të kuptosh veten tënde të dashur binjak. Kujdesur për plagët e tua me dashuri, jo me ndëshkim. I gjithë leximi juaj tregon që me një farë mënyrë nga dikush apo nga diçka keni prekur fundin. Por tani fillon rikthimi. Lëri pas ndjenjat e fajit dhe të zhgënjimit të dashur binjak, nuk të ndihmojnë më. Drejtësia po vjen, por kërkon që ti të jeni të sinqert me veten e juaj. Kujdesoj për emocionet të tua, sepse aty gjendet qelësi i shërimit të dashur binjak. Kur gjithçka është e rënuar, ajo që mbetet është e vërteta dhe ajo do të ringritë, rindërtojë, jo të rini të shkatruar.